Partia Socialiste nis këtë pasdite procesin e konsultave për përzgjedhjen e një emri konsensual për president të Republikës së Shqipërisë. Lidhur me këtë çështje do të bisedojmë nëpërmjet Skype-it me zotin Agron Duka, kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste. Zoti Duka, përshëndetje. Përshëndetje. Ndërkohë, a jeni ftuar nga Tauland Balla në takimet që ai po zhvillon sot në kryesinë e kuvendit? Po, jemi ftuar për një takim në orën 4. Ta shiri mas dite, u konsultuar në me dhe në dërmjet antarëve të grupit parlamentar e Alianza për ndëshirë dhe vendosin të shkojmë net 4, në me dhe në kryetarët e partive e Alianza, që kemi antarë të ti grupi, në orën 16 në parlament. Në fakt, do të pyes pak, si e keni parë këtë proces të nisur nga majoranca? Se në drejten, unë nuk jam pak dyshus në këtë lloj procesi, duket si kur majoranca dhe vetë Rama do t'i japi opinionit publik një impresion si kur po i pyt edhe po i involvon në këtë loj zjedhje, po faktikisht besoj që përfundimisht ai do zjedhje njëri që ne ka brënda grupit vetë. Pse them këshu? Sepse që në kryet herës, në më thonë, ai filloj të marrë mendim tek antarët e grupit parlamentar Partisë Socialiste, pra tek majoranca. Nëse do kishte idenë që këtë do të ja lente opozitës, atëherë s'kishte pse të merrte mendimin e tyre. Ose mbi palët shoqërisë civile. Duket që është hap një lojë shumë e gjerë, shumë e madhe, siç e keni parë ju edhe nëpërmjet vetë shpallës të disa kandidaturave që ndoshta edhe mund ta meritojnë. Nëpërmjet propozimeve të ndryshme që vinë nga njerëz të ndryshëm në shoqërinë civile, ndërsa opozita do ishte më serioze nëse të bënte një negocim e gjithë opozita përfaqësuar nga një grup prej 4-5 vetësh, gjë që si nuk u realizua, që një propozim që e bëm ne faktikisht, grupi Alianca për Ndryshim, në mënyrë që të përfaqësoheshin dhe ata të cilët nuk janë antarë grupeve parlamentare, siç janë ato të LSI-s apo grupi i rithemelimit të tjerë. Qartë. Duke qenë se nuk u arrit ky lloj konsensusi, atëherë ne jemi detyruar që të pranojmë, të fillojmë të negociojmë dhe të takojmë me zotin Balla. Pavarësisht se personalisht unë dyshoj që ky do të jetë një proces i sinqertë. Megjithatë, këtë duhet të tregoj koha. Ne jemi detyruar që të ndjekim procedurat normale, cilët servire nga majoranca në këtë rast. Dje në fakt, zoti Duka folët për rezikun e kthimit të këti procesin në një talava nga ana e PS-së, pra dyshoni, po thoni se dyshoni në sinceritetin e kësaj majorance në momentin që ajo i ka votat. Dyshoj pra, sepse ju thash, pati një, më dhënë ti e ke pa që janë bërë emisioni pas emisionis njërës që cilët shpallin kandidaturat për president, dërkoj që nuk është përsektu asë një loj, më dhënë, shine, dhe më dhënë, qëfar do të plëcoj, ose parametri, qëfar do të plëcoj personi cili pretendon tjetë kryet të shtetit. Na do ishtu që janë përsektuar nga kushtetuta, për ne përflasim për rastin konkret. Duke që një majoranca ka shumë pushtet, në këtë rast për të ekuilibru pushtetet, atëherë do ishte mirë që presidentin t'ja lente, t'a propozonte pjesa tjetër, opozita, apo mbi palët nga shkrija civile. Nëse do ishte kështu, atëherë mund të kishim një farë ekuilibrit pushtetet me këte mega pushtet që ka kjo majorancë. Mirë po faktet, të regojnë që këta e kanë fillu propozimin nga të vetët. Mendon ti që ata që janë brënda grupit parlamentar të PS-s do t'i shkojnë mendja për shembull të propozojnë Dashamir Shehin, do të shohin figurat që janë brënda smajtës. Pra, në këtë kontekst e mund që duke si talava, sepse fillojnë marrin propozimet nga 70 deputet grupit vetë parlamentar, me sa dhja bërë 67 propozime, gjysmë të keqe, si me dohe që janë bërë më shumë, do marrin propozimet nga copëzat opozitës, nga shoqëria civile, ku do të ketë si pasoj një shumë vlëshmëri, emrash, gjyrash, pa përsaktu, dhe me thonë se ku do të mështetën, që apramet do të ketë. Nëse do ishte kjo që do të lidhë opozitës, herë në të gjenim njërës me integritet të cilët nëse premtojnë, ose mendojnë ne që premtojnë që nuk do varen më nga opozita, apo nuk do jenë përkrahës të verë për
veprimi opozitare, po të jenë mbi palët. Dhe njerëz të tillë me integritet opozita ka, si ju thash mund të jetë Dashamir Shehi për shembull apo edhe emra të tjerë, mund të jetë domethënë nga grupi parlamentar i PD-s apo jashtë politikët, siç është për shembull Besnik Mustafa, njëri i cili ka dhënë shumë për politikën përgjithësi, po duket që është njëri me integritet edhe nuk është skllav i ideve. Zoti Duka, mund të jetë edhe emri i Lulzim Bashës, meqense është lakuar. Jo, jo, unë nuk e mendoj një gjë të tillë. Nuk e mendoj kurrë, sepse do ishte diçka e paragjykuar, sepse gjatë gjithë kohës janë bërë marrëveshje Basha, Rama, disa marrëveshje të cilat kanë rezultuar negative dhe në dëm të opozitës, edhe që fillim, dhe më thënë, i gjithë popullit opozitar, i cili mund të ketë drejt, ose mund mos ketë drejt, e paragjykon të lloj zgjedhje, edhe nuk besoj kurrë që edhe Zoti Basha do të pranonte një ofertë tillë. Zoti Duka, sepse, po. Kjo do ta bënte pastaj të gjithë procesin, domethënë, thoshte të pasuportueshëm, pa durueshëm, që do ishte një gjë e tillë. Pra do ishte fikse ajo që ju tha Tallavaja. Në mënyrë kaq pa drejt, domethënë mjaft të tjerë, po nuk besoj që Zoti Basha mund të ketë arritë në këto nivele, që në këto kushte që ka opozita shqiptare, sidomos Partia Demokratike, ku i ka dhënë kontributin e tij, të mund të pranojë një ofertë nga majoranca. Zoti Duka, ndërkohë që Partia Socialiste propagandon për një proces transparent, po shohim se po implementohet një metodë e ofrimit të zarfave, tre emrave që futen në kuti të mbyllura, e si është një këtë proces? Është interesant kjo? Unë paragjykoj procesin. E para, aty, duke qenë që kodi zgjedhor është i tillë, që merë edhe e mbron njerëz, cilët për një arsye, për një tjetër, kanë vota, janë njerëz influent, por nuk kanë një, si thush, një ngritje intelektuale, bile, herë, janë bini vene me satarë popullatës. Propozimi të tyre, jo gjithë, rastë. Një propozimi i njeriu të tillë për shkakun do ishte i panevojshëm sipas mendimit tim. Noshta ata nuk kanë as njohje të aktorëve politik apo jashtë politike të cilët mund ta bëjnë këtë punë. Unë do të thoja që nëse do ishte e mira ti jepesh ose shoqërisë civile ose opozitës roli i presidentit për shkak i ti mega pushteti që ka majoranca. Nëse nuk bëhet një gjë e tillë, të paktën nëse do isha unë edhe do më kërkosh një zarf edhe do isha tek e majta, do të propozoja emrat cilët nuk kanë lidhje direkte me Zotin Rama dhe nuk më varet karriera e tyre nga Zoti Rama. Sepse nëse do ishte kështu, do zgjatonin pushtetin e Ramës. Të tillë figura me një mosh cilët mund të bëjnë këtë punë nga e majta, që nuk janë sot në politikë aktive për me shumë kontribute, e majta ka, që janë edhe për folë, për shumë, si që është Valentina Leskaj, Artadade, Namik, Dokle, e tjerë. Po, unë, me sa një gjova, në qovë si janë vërteta këta, këto zarfat, janë shënu e emra të njëzve që janë të grupit parlamentar të PS-s, bile në shumë raste, emri e Dramës. Kjo pastaj është, më thonë, nuk se e dunë edhe për president, për e Dramës, kjo pastaj dhe më dhënë, e prish fare si skemë të punë, dhe më dhënë, e bënë tamam ashtu se stashën të alava. Se Edi Rama, nëse do të më po president, nuk që nevojme i thonë të ile fut një emin të mëzarë. Sepse e ka ndore vetë. E para, me këto kompetenci ka presidenti, nuk është kjo, dhe më dhënë, ajo që synimi i Ramës, sepse nëse do të synoj tjetë president, kam përshtypjen, që duhet të reguloj, të të bëjnë shimi kushtetuse, presidentit të zgjedhet me referendum nga populli, të japi kompetenca si që takon presidentit, atëherë mund të lakmonte një gjë të tillë. Kurse sot, ti vetëm sa se vilosë shkot nëse ke zarfi, shënon emrin Edi Rama. Sepse Edi Rama është më i madh si kryeministër, ka më shumë pushtet si kryeministër, se sa si president me këto... Base kanë frikë të shkruajnë në emër tjetër socialistët Zoti Duka. Me këto detyra që ka. Me thonë drejtën, ky lloj pushteti i pakufishim që është gumbullu, si edhe këto që thonë ju, po të them frikë, do më thonë, nështë e të proj, po një farë sevilizmi, do më thonë, duket si kur nëse me ndonë ndryshe nga një entourajë apo nga vetë, aji që është i pari kësaj pune,
mund të kesh pasojë për karrierën tënde politike, edhe te grupi parlamentar i Partisë Socialiste ka shumë njerëz të cilët ja rrezi bishtëri, synojnë që të riciklohen, të vazhdojnë jetën parlamentare, pavarësisht se shumë prej tyre nuk është se kanë rënë sy për një parlamentarizëm që dizë të shfarë, për kundra si janë njerëz, si që tash, influent, që mbledhin vota për arsye të ndryshme. Edhe nëse do vazhdoj kjo lloj riciklimi, atëherë politika shqiptare përgjithësi dhe majoranca do të vuj pasojnë e veta. Sepse gjithsesi shkojmë drejt uljes së cilësisë parlamentit, uljes së cilësisë së qeverisjes, duke pas parasysh se problematika që ka sot opozita shton, domethënë, rolin e individit në mënyrë autoritare, deri aty sa ju thoni që mund të kenë frikë. Nështë e frikë, jo, po një fasë e një servilizëm. Ndërka që, Zoti Duka, djekin e bërë një apel ndaj aleatëve tuaj në opozitë për të çuar një përfaqësi të vetme në bisedimet që po bëhen për presidentin, por duhet të pyes pak që opozita të përfaqësohet e bashkuar, në fakt sa e bashkuar është opozita në këtë fazë? Zoti Duka. Opozita thjesht që është e bashkuar, se nuk ose po, domethënë, ne po themi të kundërtën, e dimë që është e bashkuar, ka shumë probleme, sidomos Partia Demokratike ka probleme. Kjo tentativa e onë ishte tentativë dashamirëse. Faktikisht, domethënë, nëse projektohet një bashkim në të ardhmen, mund të fillonte edhe nga kjo punë. Pra, nëse ne do të zgjidhim përfaqësues, do të nga ato që janë kundër njëri tjetrit brenda PD-s, nga një apo dy, një nga LSI-a, një nga grupi Çamve, një nga ky grupi jon, i Elans për dyshim, edhe këto së bashku dhe shkonit negocionin, pavarësisht se mund të kishin fejk apo jo majoranca ofertën, po të pak në taj jepë seriositet procesit, edhe që me thonë, projektorën me gjithmeni farë bashkimin e tarme. Po pa që kjo kundështu me një herë, sepse ju e shifli që reagimet janë të tilla që grupi i PD-s nuk e një, zotën Alipen, e tjerë dhe... Alipen pranon të bëjë negociata, grupi tjetër thotë... Nërko, ka një pyetje për ju, zotit Duka. Ne po mendojmë që duke respektu rolin e presidentit, pavarësisht se mund të mos kemi një produkt në me ty negociatave, ne mendojmë që të ulemi edhe të negociojmë. Zotit Duka, pse ju si grup parlamentar nuk jeni asnjë takim zyrtar me zotin Ali Bej, që është kryetari i grupit të PD-s? Nuk ju ka thirrur? Neve di që i Fatmiri është marrë me Ali Bej, ka kontaktu, i ka thënë propozimin, pastaj nuk është vetëm kjo, por ne kemi thënë dhe publikisht, se Fatmiri me dill dje dha një konferencë për shtyp ku pa pikërisht këtë, që duhet dalim me një grup të unifikuar për të negociuar majorancën me presidentin. Por nuk ka pas një reagim kështu të çfarë. Ndërsa përsa i përket, dhe më thëmë, ne aleatëve në mardhane e PD-n, ne jemi të qërjentuar, sepse është të qërjentuar vetë PD-ja. Duhet pa tjetë të davarit në problemet, ose do kemi ne se një PD të bashkuar, edhe pas kësti procesi, naturisht do të dim gjithë cili nga ne të negociojë dhe të bashkunojë me PD-n, e cilat do dali. E duke ditur se me cilin do bashkëpunoni, se tani as nuk dini se me këtë bashkëpunoni. Po, për cilin jam skeptik, ose do këtë nëse dy parti, pastaj hajtë të gjejmë njërën se si gjithë të partia opozitare të bashkëpunojnë për atë që i kanë vënë qëllimin vetës fund-fundit, sepse kjo qëllimin politikës, bëjnë opozit dhe majorantës. Nërko, Zoti Duka, sa gjasa ka që një kandidat i ofruar nga Partia Socialiste për president të marrë edhe votën tuaj në kuvend? Apo është e gjithësat nëse është një emër konsensual apo një emër? Kjo është vetëm e imja personale, se s'du që të abuzohet. Nuk besoj se një kandidat socialist mund të marri vota djathtas. Unë duke pasë edhe i fra background i majtës, kam edhe miqë edhe i njofë disa nga ta cilët i afiguran me integritet dhe kam besim që nuk bënë zgjatimi Ramës bas ofertës që mund t'i jepesh opozitës ose shoqërisë civile, mund të votoja vetëm në rastet kur një njeri nuk pretendon të ketë karrierë bas postit presidentit, ka tregu integritet gjatë kohës që është marrë në politikë aktive me të majtën, edhe unë ju thashtë dhe emra, që ishë mund t'jene rasti për shëmë, dhe Arta Dadës, Valentina Leskajt, pra që mund t'jene emrat pranuash. Amik Dokles.
Po të mbish mua dhe që ti Mimi Kollelin, e cila është antar, pavarësisht respektit personal që kam për te, kupton? Po fund të fundit politik bëjmë. Që unë nuk kam besim që mund të shkoj atje edhe nesër në jo për një gjë që ajo mendon që është kërë kushtetute, nuk do bie dakord me Ramën. Dhe nuk mund ta bëjmë, sepse pastaj çupa. Edhe pavarësisht pavarësisht unë e kam si thash te lloj backgroundi, direkt nuk mund shkoj. Apo edhe një emër tjetër, a thash Mimin e kam i kesh sinqerisht, kam shumë respekt për të. Pra nuk flisim për emra që janë aktiv në politikë, Partinë Socialiste, deputetë aktual. Po, ne se prap do pretendoj të bëhet ministre. Do pretendoj të riciklohet prap. Qose vjen sot amik Dobi që është 74 vjeç me një barë mend e provoj i sigurt që nuk bëhet domethënë vegël kërkujt, atë mund ta votoj unë personalisht, por nuk besoj që mund të votoj opozita. Por ne zduqim me këtë lloj përgjigje të mund ta abuzohet, sepse ka vënë re një intervistë që thash, dje unë rrugë edhe praktikisht, shpesh shifsha në për këto Facebook sociale, e ti këtë punë ke, po s'ke burrin, o burrin dhe me kanë treguar, se ti se për të ushit, unë, për përfitime personale, kësha bëllë këtë punë me kokën 8-9 vjetë, që unë përri konsekuent, në marrëdhënie me opozitën, jo për arsye ideologjike, por për arsye të saj burrnie. Tash ti skep se të shkojnë këto njëtë mun. Por nuk ose po shiten diku. Po them që nuk ka për të bëhë kjo njëtë mun, nuk realizohet. Por në qofë se mas të keqës, që ti nuk pranon, që të kesh një opozitar president, ose një që është mi palet, po e do se zbonke e majta, unë mund të votoj vetëm një tillë. Jo njëri cili është aktiv politik, i cili është antar i grupit parlamentar PS-s, i cili ka lidhje direkte me Ramën, edhe mund të bëhet nesër zgjatimi i pushtetit të tij. E qartë. Zoti Duka, ju falenderoj për këtë intervistë në Ora News. Faleminderit ju. Shikues të nderuar, ishim me kryetarin e Partisë Agrare Ambientaliste Agron Duka, teksa folëm në lidhje me zhvillimet e grupit opozitar në fakt dhe bisedimet apo negociatat e pritshme mes tyre dhe Partisë Socialiste për zgjedhjen e një emri konsensual për presidentin e ri të Republikës. Mirë, do të shkojmë me të tjera lajme.